Akun full ma ato që atë shokin dem që shetë hira. Kom vendos me bli një kartë të ri. Edhe përshkejtaj mi kom thonë ma bugati tha e kom një kartë special. Opa, hak pare, i beshi kjo super e ko kitë. Uf, një fazoni. Pare që o kjo anglezë kjo super e ko venin të una djatë. Që pa fa shpejtësia ka po asë hesop së kam bën. Nalë! Kupa pa! Për tu të nalë me jep gas kësaj supres. I shala mu e shkaj atje me një, opa, me një copë të vetëm, se për mdo këtë këmë rasti ka keqë. Ko me hub, komplet vedijen, komen, kryt, trupin, durt, dhomen e vogël. Nese, opa, visë pa këtë, se i këmë buka gjithë të porë, maj, mën, se qëta që i këmë buka gjithë të porë, se më ka bëj biznis me do t'jashtë, më ka bëj e, shambo, shambo, për blej kjera, se për shpi njera kom shumë regull shpi, në kom arsyu ish me ndru, po, kam mëndoj me blej një farë banese, po, atë me ne garosh pak të modhe, që, në penthouse, me garosh të modhe, po, këshyri, më bujmë isha. Tokyo Drift in this. Ashtë si ku ku në maja dika që të ha, po. Une që që shi ka vrejnë asë që më ka i respektoj ligjet e komunikacionit. Se si avdhen mi i respekt... O, nuk e pat ato. Nëzhe, mujta... Ka shanta që kumë zhe një farë arme ilegale për i pëthës, po ju si keni po ato. Që vjen e policë, nuk i kalzani po keni po një armë, një uzi që i ka vrëllet veta. Op, op! Që që kjo do më thonaj, o, ka dole bedoj, ndrej që ti pe kish pingo pësat më smaljot. Që të erdhen të kjo është që kjo do është jam që po ishet kjerat. A, një fa Mercedes i ma puni me di, tha, po. Aaaaaa, what the fuck, bro. What the fuck, bro. Qëta është paska zgjedh... Ke, tam shëri dirë në super së ma vjedhin. Azo, këj dosti jam arme. Qëta është paska zgjedh kërë perfect bobës. Qërë mërë tonë këtë gjep, e, autobus në kumpërësi të djallë. Hajde ta shqyqujim. Oh. Qërë që nije, apet se po të arme. Vyq. Që e këta munda, këta ka lypin me ble kjera, më në fakt nuk ka kjera heq. Qura. E që i kjerë pa off-road, ta manë, se këm ndru, këm hek edhe një gjëverin që e këm pas. Që për dojton këtë cena, e më shëfej atë buzit, këtë më nëllin policia, thua am lypin. Leje në shëfejit atë buzit, opa, a policia, valoj, policia! Nuk është atë buz kjera është! Ju i ka për ndërë. A dhe ka dole për mut. Se ma fure të gjelve qështu. Për të përshkujm pak në mal me to, mal për kom qef. Ti... A dhe ta këshqym të ashti këto autostrada sa po hec këfar djeli. Njerë për jerë, këgjamiro ka kop shpejtësine. Jemi knaqën jem. Qajtu në... Tu e qitë në kabriolet, tu e qitë këtë tavoni mi disë autostradës të 100 km në... Opa, po! Gang shit, bro. Se të shku në e shërëfer tjetër, ishë rrasë keqë. Po jë mune, e... Kjo kjarë duhet mu gëzu që jem për i gëjë. Që për jim në ashtu në djathë me jërë që është në malë. Ta provojnë një, kësë. E grita për... O, e kënjo badallë! Aaaa, këta ciklista, këta gjëllëtën ngumejnë, gjëllëtën mi disë gumës më të rrasë. Adin, jën ka dalin. Ha, o që e gume kjerët, është e madhe, është e rej, është pirelli, po jëm ka du me vizatu ftyrin të eme që atër. Sdi që holli me ta, sdi që kanë ata. Po që dhe ofrojt gogja mirë ka jetësa. Ton kërë kjerë vetëm, ej, ma blëk. Asë që më ka di, asë...
qysh ka me pagu këto, këj gajnë kushtë një 4-500 euro dhej. Unë dhe të më nuk shu, hajt në i Mercedes i ti për i tiri 100-150 euro vetëm që për më kushtën ka të shumë. As në ndër se këm pa që. A bë, ku ja kim si, o jaren? O, ku marë umëzë me veti vish puna se zakonisht për ndodhën shumë aksidente në trafika, bëden për më rokin jazet shumë palidhe. E mora me veti. Pse po mrok? E mora me veti që se ndodh në aksident, aden që so po jem, aden lirësht ja zjedi që aty problemin. Vish ma ja pa i letrën, ja i avnoj notën, e qaj të aj notiri i avnoj në lëfus notën. O, doj! Kjer i ronë doj, zduhet me jetë shpejt e keq. Se i ronë shumë, ma mu ronë në kejtë ma mu. E, qështu, më rritëm të kjo qasht, kjo duhet më pun, kjo dem. Elektrikës, ha? Qashtu të shka? Uo, vish pak. Uop. Nese, kjo mal nuk është, që atë shumë kjo ma shumë off-road. Pësdi ku jena që ta shvalloj për moment. Dhe që akum fut rrugës, ta shte ku del. Vishë... O, familje, edhe dishka jem ka... What the fuck, që atë ndodhe? Mu blokun sytë? Edhe dishka jem ka vrej e... Kjeri shumë i mal nuk përshë shumë i që në rrugës në përshë. Bëdhe së përmi me po. Që ciklist, atë akum. Ja vizatova shenë e Pirellit vëftyrë. Për vetë e lipje, vetë tha. Vetë ndullë për pora tha, hajde të lutëm ma bëj shenë Pirelli mu në fytyrë. Ta shte ata që e lipje në njau jap. Nuk e masi idealit që... O, shko ka bërë. O, pasë të isha sytë mu qërundë, dhe shka mu të ravë kejtë mu të ravë, abedin. E... Qështu... Se më ka di të ashtja s'ka me folu në valoj, se më ka di vetëm për foli për kafe, ha? Tema shqiptarit, për kafe me foli, kafe. Unë për veti jëmë fanës i qajt, pi qaj, trusit ka momel, eshtjeri, 3-4 gjygyma që aty, u ljam, nuk dal piven. E qështu të foli për qaj, vish mu të ravë kejt, zdi as vetë shko u bodoj. Për qaj të full vish të zap mu të raf kecët organizmi, a bëden. Së kërë vinduf që ta nëllë kompjuterin që duhet me bu update, a bëden edhe mu qashtu. Ma bu një nalo herë po, pse jo ki me pi qaj se je më rëzek shumë. O, familjen, dole është rrugës. E, po që shkesht të thonë të djoll. Qo, unë jem fanës ma shumë madh i qajt jem, a bëden. Se qaj të rritë. Qoj t'jep jet. Qoj t'i qel mushkni. Qoj melqin e zez pidohoni t'a bën bardh. Të më thonë, a beden. Të më thonë, këtë mjekët stermatologa, të më thonë, këta që jenë për groa. Adene i rekomandojnë grot me pi qaj sa ma shumë. Sepse qoj e zhvillon trunin. E kuptën, të më thonë, ata që pin qaj se thash qan, a beden. Se që që tashti do vim të pjesa ta që pin qajnë shumë atë gjullun po të pjesa ansore jenë une që s'kum pishe që tremëllëtur për shemull jakum nisë më upë kajtë fokusin që shpesheni jo kam bua tërë do më thonë që vazhdo më bua tërë jo kisha lupë me më falë që puna qajtë është e jo pëtan qëto tashti për vazhdojmë drejt qëto e kafja kishe të këfil kishe Shko ka bo edhe, asë dhe mikro kjerët, hez drejt, ej, mangup! E, kofja kështë të këfila, bedim, po, sa për deshka qatë që bedim... Kofja të këfil dhe i dikum, po, për ato, përshem me ponu në tonë edhe me bobën tonë në culak të ullo, dhe jo të këfila, i ka upëton. Nuk ka deshka që, kofë, për mu këfil, ki nimi menyra, përshem me marrë një stilo laps me të ashtin shtiker, e ka upëton. Këfil është valoj si sa atje rrimës bosh.
këtu e nimi e nimi me menyën që mund është më këfil për Shqiptarja zhjith me pikovën 50 cent edhe thët hajtë se u këfil a bëllë për sët me një ekspres me një makjato 3-4 zan në gal ta por 10.000 gota o e ti pin ta shtjep një bonar mi a qit e lej lop ta han edhe ta lyp e lej kove masa ne si për desert me tjera për din what the fuck is this shit bro edhe qëtu u ka ndërtuat qëkjo e mi se më ka du me këshu se me këshu me ble një apartament qëtu a bëdin një 10 apartament a mi ble e mi qit me qera e me të bo pore me të bo lëm se qëtu mi morë apartament atë të tunel që e në atë mundu me kushtu dejte sa 20.000 euro sa ma shumë qera janë mujtë se ata janë në penthouse një për veti, një për mami, një për babin edhe do tjerë për mishtarimi qit me qera. E po, qkojmë të ashtë të pjesa kjerët se të fullë për qeja, të fullë për shqiptarët kjerë i gogja i mirë. Opa, kanë zirë e kjetarë, më alloj vishë që mu ka bu shprehi se për mdo këtë vetë janë pasyre, se më pasyre, a beden të bo u shtrime, qysh më janë zirë dikuj në armën. O, oh, mu bo tërë ketë puna që, e mirë, okej, okay, okej. Okay. Se të fullë, e, qysh të ushtru, a beden, para pasyres, të adin kujna ja qënë të zonin, apë edhe në të bu kësisene për shumëll nalë me ne, i kanë marro kjerë mi qënë zeri ta ha kujt, apë edhe në apë edhe në jës për edhe në atë ta lezin pak, ta lezin pak pa i ronë, së ka kapa dhe gozin edhe qasë shumë, po dhe isa ta kapa që, u qelë, u qelë, u qelë u qelë, opa, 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 peshkeli hëj! Na falë zëtëni! Pa gjallë varrimi është një SM5 po edhe unë i rash njët me autobus i rova edhe me veta o gjallë what the fuck is this shit bro du t'i duesh me dit me të ratë ten ka ti arrivi deqi qa që s'ty i bendisha e qështu Alloj, që kënej s'ku këna konë kura Zja zëtë qka ina, këto ishtë të shëtit me kjarë e të hungër pa lidhe të full fa pa lidhe ish me ta qëtu e, qësh kësh të thonë, po qoj hec be, e, kuder fuck you e qësh të qësh kësh të thonë, a pëdhen e qoj të këfil qoj qka kësh të thonë jo, muzi A të asë qëpa DIL BANU BUR DIL What the fuck O e vrova një njëri po hiç nuk e njëri dur A po dhe vete Munë të ecë drejta e erdhëm hini në trok te me bur Qka o kjo pun kështo E si a koj në unën I kam bo do vjetë gjinja Alla qëto më ka du me qude i në funda Dine më të këthuj apet qëto me tabo një farë mundit ma Me tabo Me tabo Me tabo E bëj! Nuk e bëj! Ok e mur onen Se ja marrë nonen E ja këthej dhe të honen O oh, pizza Për midhët me bleni e valoj për jam diet Hajde ta si ta bojmë para stacionit policisë të jenë 200 km në orë, no fucks given, bro. Stop believing. Hajde. Hajde ta bojmë si në e farë filmi, a vedin. Ta në shojmë një muzikë së të. Hajde. Okej. Nuk e në shojë muziken, e në olë muziken Vete pak E vrova i familje pa shasyn Ajde dhe jërë në shojë muziken Isha Allah që ta shpile pak ma sukses kena Ajde Jepi gaz Opa ta familje, ne, bëdol Ua doj, s'di aze që ka buhet s'pë me kontrolu mo Shumë mirë kështë të i grova A i im drift qëtu? A, për drift dush me abdurën, drift matë mi me G-class nuk e po Ku policia? E, djem, jo qa pëpeni ma shumë, jo a pëpeni qaja kofë
agadla nikel. Cilën papelim a shumë, jë më qëtësue, më këfil për qëtë, ha? Më në thash, qojnë. E, qo, jënë, pëj, qëtë ashti, mi anishtu, jënë do qoja adin që jënë të këqe për shamon, më thonë. Të këqe jë, sa ata një meti zotit, po, mu që se më pëlqenë, ta nëzojnë për shamon qoj, e, hibiskos, a bëdin. Dishysh, hibiskos dishysh si në i fjallë e gjuhës të huj, a bëdin. A bëdin, apo kuptan, do më thonë, që fjallë e i biskus gajnë do më thonë dikon falbe se pëndzire këtë ta e shumë më këty e fjallë e i biskus do më thonë dyqysh dikan bota bedeni i bjen dikujnë e mi asho nonën e ka kupton aje o aje hi biskus nonën ty a beden do më që aje ka shë që shpe lidhe kjo fjallë e shumë fysë është këto së në leje e në më shamull mi thonë me shku për shembull nga Greqia, vetëm nga anta jo hibiskus i bjen mi ja shojt në onën. Me shku mi thon kamerit ama i çe hibiskus. Morë typin shpulla shkelma typin. Vallloj po. Ta bojm fytyrën si branik ja u disku u aksidentu nishin në sa kilometra. E shkela vallloj. Ta bojm fytyrën si më kon branik ja u disë u aksidentu nishin në sa kilometra në orë. Jo, jo, ato së... Ka dole, hajde se... O doj, ton këj kërë si aeroplan së përsho, valoj, gjysë në rrugës nuk përsho. E, qështën? O, familjen mu të rrafet. Na falni. E, qështu e djem... Hibiskos. O, na falë që u shojta pa hiri. E, jo, gjatë ditëve të honës, që pa bëni, unë zakonisht gjatë ditëve të honës, që ashtë vera, ta është i kom janis a i serioli i ri që kom janis, zdi qka, vetëm pa ka drejta, po, qështë, zdi qka kesh janis a i serioli i ri, cilë se janë ma kesh janis e të ullot, qështë, Barbaros. Falim dirit, zotë që më një move. Po, kësh mja njës një farë serioli Barbarossa, zdi qka ke... E... Minëzit që m'ka pres me e këqyri, qysh se gëgje e shi furt ma anije, me shpota, me sen... Shumë interesante, shku më pëlqej për vete, a pëtë e nëllë... Atë nëllë... A shet që ke pëm në e këndon? A shet pëma? O, vetëm pak të të... Se manuale është... O, familje! Ajde ka dalë ka dole për njësëm. E, po, qështu valoj, më në disim ka preso nëse. Më ka gjaj se, ah, që që ke përshit ka pëm ka dole. Ajde, ka së aki i pjepnin. As paske pjepinam. Banane paske. Mulla përshë gjelë për të atë kuqe, portokolla. Që në qëta, keve ja? E me pas këtë prisht. Ka sot përshet pas të omen. E ti, o djollë, mësë më qërëm ati. O djollë, a desë jam i... Kështë spot tu të... Pekin e arme. Oh! Estafrulla! Qaki... Piss! Piss njeri. Ka dole se ta është jenë policia se e konvro një unë në në e që është të djem edhe kjo le kasa di papel njëva që është fërta bedim po kom pun ma ta kom pun se ma kan kopju ja kjo të shpjet e shërë qete me shku ma kan kopju u bur jetën e role ma kan kopju kreta bedim kreta që ato stile që i ka bo aj Aj, el profesori kumbo, ne kumbo, apo den. Kejt ma kan kopju, e ka kuptan, peo a den gjë. Ko me qu, valoj, unim avokatin kum full, kum thon, anërmole, qkjo, jo ma ka bu. E ka kuptan, do me thon,
ata le ta mushin atë gjepin pare le ta mushin edhe temin edhe ta tynin edhe mët me buket me shkun gjikat mi pa dit ke një ka një kriminella mi pa dit mi e thonë një për ma vjetë një jetën atë da se s'me din as me jetë o vi qpa ka dole e qesin pare që shtu që në a bëdëm e një kjerin të port një nu mai lon ce te port. Le-a citat dute. Ca dar ca dole pe mritim șpici. Chiar e mat sau bude. Ce știu? O, nimbe. Kusha ka me hek, ta shti këta me nëzir. What the... Oh! Qoj! Këse më të rrava pet muna qoj. E pelujim qëtu këto, e... Po shkej pepi do qaj se... Më kanë qëru e syt! Syt më kanë qëru për qaj, natën.